Dore Jakupi dhe flënza Abazi nga mushtishti i Suarekës janë dy nga 100 vogëlushët që fal një donacionin nga margjimtarët tan, tash tutje do të lëvizin më lirshëm rrugës për në shkollë. Ata janë pajisur me nga një shirit ndriçues i cili do të jetë vërejtje për ngasësit automjeteve që të ngadalësojnë shpejtësinë e vozitjes. Të dy këta fëmijë, por dhe nxënësit tjerë parashkollorë dhe të klasëve të para të fshatit Mushtisht, pas pajisjes me shiritin ndriçues janë trajnuar edhe nga pjesëtarët e policisë së Kosovës. Dore Jakupi Mushtisht, ka shumë kjara rrugës. Ja e këmë se këmi marrë këna me me siguru. E familja në jetë mami e tash. Faza bazi, e kam shpjen lak shkollës. E kështë rifi kam më siguru. Ku nuk kam e pas problem kështë rrugës. Përfaqësuesi i shoqatës Mushtishti në diaspor, Islam Shala, i cili ka sjell donacionin këtu, tregon se cila ka qenë arsyeja e kësaj ndihme. Po ne kemi dëgjuar në Mushtisht që ka shumë asfalt, që kanë rrugë që kanë asfaltuar dhe kemi shprehur ndihmën që me këta shërita ndriçues për me ndihmu fëmijëve edhe për me vendisue puna e çysh duhet më hesë në rrugë për mas martin e aksident i një fëmijës për një humbje të jetës një fëmijës tonë. Që kjo është mota jonë që na ka motivuar për marrë detyrën kjo. Shala premton se mërgjimtarët e fshatit Mushtisht, kudo që janë në përbot, do të ndihmojnë vazhdimisht në mënyrat të ndryshme fshatin e tyre. Po, na kemi fillu qysh pe 2013 me ndihma për fshatin tonë Mushtisht. Dhe më dhe donacioni i parë i shoqatës tonë ka qenë një makinë për kofoma. Të kemi fillu me morgun me ngreq. Dhe tjetëri është për shemë për pastrimin e dyshimeve të shkollës. Dhe kjo është për shembull edhe për këtë në shërita ndriçues, kemi prumë. Dhe tani besojmë që do të bëjmë edhe më shumë për fshatin tonë. Do të na vinë edhe më shumë antar, që do të bëjmë edhe projekte më të mëdha për Mushtishtin tonë. Ndërkaq drejtori i shkollës Edi Durham në Mushtisht, Xhavi Durmishi, falënderon angazhimin e antarëve të kësaj shoqate për kontributin e dhënë dhe vlerëson lart këtë hap të tyre, pasi siç thot ai, ky donacion do të ndikojë në ruajtjen e jetrave të nxënësve gjatë udhëtimit për në shkollë. Mushtishti është mjaft i hapur, ka domethënë nxënës që duhet të udhëtojnë ndoshta në sfajt fshatit edhe deri me 1 kilometër, 500 metra, 700 metra. Deri me tani nuk ka pas, mirë po ne si Mushtishtas, si udhësi e shkollës, po dhe shoqata, do më thonë për paraprimat asaj që mos në ndodhë, do më thonë ma keqë. Më dhe një mesar si drejtor shkollë për punëtorët në botën e jashtme, që t'i bashkan gjitën sa ma shumë shoqatës Mushtishti në diasporë, për arsye se sa më shumë antar që do të ketë kjo shoqat, po aq më shumë mund të ndihmoj edhe fshatin, edhe shkollën, edhe vendlindjen e tyre. Shoqata Mushtishti në diaspor është shoqat e pranuar nga shteti Zviceran, ndërsa Mushtishti është fshati më i madh në komunë i cili ka rreth 2000 banor në përshtetet të ndryshme të perëndimit.